Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Kush është familja aksidentuar në Tiranë, si paraqitet gjendja e tyre në spital? Vilma dhe Arjan Konomi janë përplasur nga një makinë tek Via të Bardha në rrugën e Kavajës, bashkë me foshin e tyre 3 muajsh. Gazetarja ABC-s Gjencila Kodra mëson se ata janë në mjekim intensiv në spitalin e traumës jashtë rrezikut për jetën. Familia u aksidentua nga një makinë luksoze teksa po kalonte rrugën tek Via të Bardha. Shoferi i mjetit 39 vjeçar, Aja Sulejmani, është larguar dhe i ka lënë të tre në vendin e ngjarjes bashkë me makinën e tij. Kanë qenë kalimtarët e rastit ata që kanë vrapuar për të dhënë ndihmën e parë. Më pas të plagosurit janë transportuar në spitalin e traumës. Policia është vënë në kërkim të shoferit i cili rezulton i skeduar nga autoritetet angleze, pasi akuzohej për trafikim të lëndëve narkotike. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.